Përshëndetje të gjithve dhe mirë se erdhët në kuzhinën e Rajanës. Sot për ju kam sjellë recetën e përgatitjes së një ëmbëlsire tradicionale shqiptare, e cila quhet haxhi makule. Kjo ëmbëlsirë është e njohur në pjesën veriore të Shqipërisë e kryesisht në zonën e Shkodrës. Unë vetë nuk jam nga Shkodra, nuk kam as lidhje me Shkodrën. Për këtë recetë dashur miq, më është dashur të kërkoj shumë, pasi nuk ishte një recetë fikse dhe në fund fare, mendoj që kam gjetur recetën originale. Kush është nga Shkodra ose që e njeh mirë të ëmbëlsirë, mund të më shkruaj te komentet. Më besoni që kjo ëmbëlsirë ka një shije të mrekullueshme. Do ta shikoni edhe vetë në video që kjo ëmbëlsirë me të vërtetë që shkrihet dhe tretet në gojë. E solla këtë ëmbëlsirë tani, pasi me të vërtetë që është një ide shumë e mirë për ta përgatitur për festën e Bajramit. Unë mendoj që vendin pas baklavas duhet ta zërë kjo ëmbëlsirë, pasi me të vërtetë që është jo vetëm e mirë, e shishme, e shkrifët, por ka edhe një tjetër lezet kur e vendosin tavolinë. Prandaj le të nisim me përgatitjen e recetës. Për këtë recetë, të dashur miq, do të përdorim pak përbërës, por ajo që ka rëndësi është sasia e përbërësve dhe punimi i brumit gjatë kohës që përgatisni këtë ëmbëlsirë. Për ëmbëlsirën haxhi makule, në një tas qelqi do të shtojmë 300 gram gjalp të shkrirë. Gjithashtu, aty do të shtojmë edhe 5 të verdha veze, si dhe 5 lugë gjelle me sheqer pruhur. Receta originale kërkon që të përdoret sheqer pruhur në vend sheqerit normal. Dhe tani, me një tel dore, do të arrahim masën derisa masa të bëhet e një trajqme. Ky proces nuk ju merr shumë kohë, pasi procesi i rrahjes së vezëve me sheqerit dhe gjalpin bëhet për shumë pak minuta. Mjafton që masa të bëhet e një trajqme dhe në fund fare masën e keni gati. Kur masa është bërë e një trajqme dhe të gjithë përbërësit janë përzier mirë, tani tek tasi do të shtojmë edhe miellin. Për këtë recetë në total do të përdorim 600 gram miell. Si dhe një lugë të vogël çaj me sodë buke, ose në vend të sodës së bukës, mund të përdorni gjysmë lugë gjelle me baking powder ose pluhur përpjekje që përdoret për ëmbëlsirat. Shtojmë në fillim tek vezët e gjalpi gjysmën e miellit dhe fillojmë ta punojmë brumin me duar. Dhe më pas, gjysmën tjetër të brumit unë e kam shtuar gjatë kohës që e kam punuar brumin. Por ju veproni si të keni dëshirë. Nëse doni, mund ta shtoni të gjithë miellin që në fillim. Arsyeja se pse unë e kam shtuar pjesë-pjesë miellin është për shkak sepse kjo ëmbëlsirë do të punohet shumë dhe unë mendova që miellin ta shtoj pjesë-pjesë gjatë kohës që do ta punoj. Mos harroni gjithashtu që të shtoni edhe sodën e bukës, pasi unë për pak desharova. Pika më e rëndësishme e kësaj recete është në fakt punimi i brumit me duar për një kohë të gjatë. Unë brumin e kam punuar për të paktën 30 minuta. Por, nëse doni dhe keni mundësi, mund ta punoni edhe më shumë, sepse për të pasur një ëmbëlsirë shumë të mirë dhe tamam siç bëhej ëmbëlsira dikur, kjo është edhe pika kryesore e recetës, pra punimi i brumit sa më shumë. Nëse mundeni ta punoni rreth 1 orë, kjo do ishte perfekte, pasi receta originale kërkon që brumi të punohet deri në këtë pikë. Por nëse nuk keni mundësi, edhe për 30 minuta nëse e punoni është mirë. Pasi hedhim gjysmën e masës së miellit dhe do ta punojmë brumin me duar, do të shikoni që kur e gjithë masa ta përthith miellin, do e vini re që brumi ka nevojë për miell akoma, pasi masa është me të vërtetë goxha e butë. Unë kam vepruar në këtë mënyrë, pra ja kam shtuar miellin pjesë-pjesë për ta pasur procesin edhe më të thjeshtë. Nëse doni, miellin ja shtoni të gjithë që në fillim dhe më pas e punoni brumin derisa të bëhen 30 minuta në total. Ose nëse doni, mund të veproni në këtë mënyrë. Pra në fillim i shtoni gjysmën e miellit, më pas e punoni me duar derisa gjithë masa të përthithë të gjithë miellin, edhe më pas miellin që na ka ngelur e shtojmë pjesë-pjesë
dhe duke shtuar miell duke e punuar brumin. Këtë proces e përsërisim derisa të na përfundoj i gjithë mielli. Në momentin që përfundoni gjithë mielli, do vazhdoni ta punoni brumin derisa të bëhet në total 30 minuta. Do e kuptoni gjatë kohës që e punoni që brumi është gati, pasi brumi jo vetëm që mblidhet kollaj me duar, por keni mundësi gjithashtu që ta bëni forma rumbullake, pa ju prishur forma e tyre. Gjithashtu kur e prekni me duar, brumi nuk është shumë i butë, le të themi që ka atë trashësinë që ju mund ta mblidhni lehtë me duar, por që u shkëputet kollaj nga duart. Mos harroni që gjatë kohës që bëni brumin, të ndisni furrën në 200 gradë Celsius dhe ta lini që të nxehet. Tani tepsin ku do ta përgatisim të ëmbëlsirë, do ta lyejmë me gjalp, edhe më pas aty do të rendisim të gjitha format që ne do të përgatisim. Për t'i dhënë formën sa më mirë që t'jetë e mundur kësaj ëmbëlsire, un kam përdorur një filçan. Ju format mund t'i bëni edhe me duar, por nëse i bëni ato me filçan, masa e tyre në fund do t'jetë e barabartë dhe të gjitha do të kenë formën të një trajshme. Është procesi shumë i thjeshtë. Thjesht brenda një filxhani vendosni një qese në mënyrë që ta keni më të thjeshtë procesin e nxjerrjes së këtyre ëmbëlsirave nga filxhani. Dhe më pas me duar marrim nga masa e brumit dhe mbushim filxhanin. Madhësinë e filxhanit e vendosni vetë, por mirë është të përdorni një filxhan kafeje me madhësi mesatare, pra as shumë të vogël dhe as shumë të madh. Dhe më pas, pasi e mbushni filxhanin me masën e brumit, të gjithë masën e brumit e ngjeshi mirë dhe në fund fare e kthejmë përmbys nga qesja. Japim pak formë me duar, nëse është prishur pak forma gjatë kohës që e kthejmë përmbys, dhe më pas format i vendosim në tepsi njëra pas tjetrës, duke lënë shumë pak hapësirë midis tyre. Këtë proces do ta përsërisim derisa të përfundojmë të gjitha ëmbëlsirat. Unë gjatë rrugës e kam ndryshuar tepsin, pasi tepsia që unë përdora nuk më mori që të gjitha dhe përdora një tepsi tjetër. Dhe kur i përfundoni të gjitha ëmbëlsirat, tani do t'i fusim në furrë. Furrën e keni të nxehtë dhe të hapur në 200 gradë Celsius. Ëmbëlsirën do ta pjekim për të paktën 40 ose 45 minuta, ose derisa të shikoni që ëmbëlsira sipër ka marrë një ngjyrë të kuqe të lehtë. Megjithatë, minutazhi i pjekjes varet shumë nga furra juaj. Furra që un kam pjek shumë ngadalë, prandaj më janë dashur diku te 45 minuta për ta pjekur këtë ëmbëlsirë. Por nëse në shtëpinë tuaj keni një furrë që pjek shpejt, atëherë minutazhin e pjekjes e vendosni sipas furrës suaj. Ndoshta në furrën tuaj mund të duhen më pak minuta, mjafton që ëmbëlsira sipër të ketë marrë një ngjyrë të kuqe të lehtë. Do ta vini re që kur i vendosni ëmbëlsirat në furrë, ato fillimisht do të fillojnë që të fryhen nga pak, dhe për masat e tyre do të zmadhohen, edhe më pas, gjatë kohës që fillojnë të piqen, ëmbëlsirat do të fillojnë dhe të çahen në pjesën e tyre të sipërme. Dhe më pas ëmbëlsirat i kemi gati dhe i heqim nga furra. I lëm që të ftohen komplet, pa i hequr ose i lëvizur nga tepsia. Do ta shikoni edhe vetë që gjatë kohës që i prekni këto ëmbëlsira, ato janë aq të buta dhe të shkrifta, saqë pjesën e tyre të sipërme ju mund ta hiqni lehtësisht me duar dhe duket si miell. Edhe kur ëmbëlsirat janë ftohur komplet, ne do të përgatisim sherbetin. Për sherbetin për këtë ëmbëlsirë un kam përdorur 2 gota me sheqer dhe rreth 1 gotë gjysmë me ujë. Gota që kam përdorur në këtë rast është gotë 250 ml-she. Gjithashtu, i kam shtuar edhe pak limon. E kam vendosur tenxherën në zjarr mesatar dhe më pas fillojmë të trazojmë sheqerin derisa të fillojë të tretet. E lëm sherbetin që të marr val për të paktën 15 minuta. Pas 15 minutash, sherbetin e keni gati. Sherbeti për haxhimakullet nuk duhet të ketë një trashësi shumë të trashë dhe as shumë të hollë, por një trashësi mesatare. Pasi heqim sherbetin nga zjarri, e lëm shumë pak minuta që të pushojë, për rreth 1 ose 2 minuta, dhe më pas ashtu të ngrohtë, pra të themi të nxehtë,
ja hedhi më mbëlsirave sipër, por mos harroni që mbëlsira duhet që t'jetë e ftohtë komplet dhe sherbeti duhet që t'jetë i nxehtë. Ja hedhim sherbetin e mbëlsirave sipër dhe e lëm që të pushojnë për të paktën 3 ose 4 orë për para se të servirni. Mirë është që t'i lini të pushojnë edhe më shumë, pasi kjo e mbëlsirë sa më shumë që të rri, aq më mirë bëhet. Në fund fare do të shikoni që mbëlsirat do t'a thithin të gjithë sherbetin. Kur t'i servirni këto mbëlsira, do të shikoni se sa të shkrifta ato kanë dalë. Pasi kur t'i provoni për t'i nxjerrë nga tepsia, do t'a shikoni se sa e vështirë është që ato t'i nxjerrësh, pasi ato të thërmohen në duar. Për mua është një ndër ëmbëlsirat më të mira që kam provuar ndonjëherë. Ne jemi mësuar shumë herë që vendin e ëmbëlsirës kryesore në tavolinë t'ia lëm baklavas. Por kuzhina shqiptare është e mbushur plot me receta të mira, me receta të vjetra tradicionale të cilat janë lënë në harres ose ndoshta një pjesë shumë e madhe nuk i njohin. I jepini një shans kësaj ëmbëlsire, provojeni dhe jam e sigurt që pasi ta bëni një herë keni për ta bërë edhe herë të tjera në familjen tuaj. Haxhi makullet i keni një ide shumë të mirë për t'i përgatitur për çfarëdo lloj rasti apo feste që keni në familjen tuaj. Gjithashtu mund t'i përgatisni edhe gjatë festës së Bajramit dhe të gjithë në familje do t'a pëlqejnë shumë. Dhe në fund fare, mendoj që kam gjetur recetën originale. Kush është nga Shkodra ose që e një mirë të ëmbëlsirë, mund të më shkruaj të komentet. Unë shpresoj shumë që edhe juve t'ju ketë pëlqyer kjo recetë dhe nëse po, mos hezitoni të jepni asaj një like, si dhe ta shpërndani me miqtë dhe familjarët tuaj në rrjetet sociale. Gjithashtu, mos hezitoni të abononi në kanalin tim, si dhe të shtypni zilen e vogël anash kanalit, në mënyrë që të njoftoheni sa herë në kanal postohen recetat e reja. Unë ju falenderoj të gjithëve që më ndoqët edhe në videon e sotshme. Bashkë do të dëgjojmë sërish në videon e radhës. Deri atëherë, Zoti ju bekatoft të gjithëve.